Jo, nuk ka veç mjetet e fëmijëve që i komuj, dhe më thonë që kanë punë që baktore, jënë dëmtu, a kështu në që dhe më thonë kati pa jo. Në kumë pasë ndim, une para dy dhe që ke këthy uj, pa ta marru këndo që merë vete pa guj, dhe më thonë a kështu që nuk kam pasë ndim. A do të kërkaj një ndim? Po kësha kërku ndim që kur të largohet uj, bëllim arë mi pastru këtë vend, mi këqyrë të shkendu të tu, do të bihullë, së s'kem shemi e votash.